Edhe si që tregojnë dhe graniti pra, është ku atanit jemi me mjeku në studio. E kemi doktor Skender Bacen sot këto, i cili është pulmolog. E me të do të flasim për astmën bronkiale, një smundje shumë e shpesh, ma dje në fëmiri mund të themi si është smundja më e shpesht e rrugëve të frymarrjes apo rrugëve respiratore. Sot kemi përzgjedhur që për 40 minuta të bashkëbisedojmë me doktorin, ndërsa ju të cilët keni probleme me astmën bronkiale, juve që ju intereson diçka konkrete, të bëni pyetje, natyrisht numri 038 600408 dhe 600409 janë të hapur në minutat dijues. Doktor, edhe një herë mirë se erdhën në emision. Mirë se vjen. Astma bronkiale, një smundje shumë e shpeshtë, madje e pash një shkrim që është dhënë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, mbi 250 milion njerëz gjatë vitit sëmurën nga astma bronkiale. Andaj po mendoj që nuk është e tepërt edhe një herë të japim sqarime se çfarë është kjo smundje, si paraqitet, si bën dallimet me smundjet e tjera të rrugëve respiratore. Kjo është e vërtetë sepse vetë fakti që thatë mbrana vitit mjekon 250 milion në tërë botën, kurse deri në 500.000, do të thonë gjysmë milioni shkon vdekshmëria nga astma në krejt botën. Natyrisht aty ndërlidhen edhe smundje të tjera, mirë po astma është shkaktari i vdekjes. Ka implikuar që organizata ndërkombëtare bashkë me OBSH-n ta formojnë një rjet që quhet GAN, do të thonë Global Astma Network, ku hyn plot organizata, implikohen plot organizata me informata, me këshilla, me sugjerime dhe me protokole që të menaxhohet kjo smundje që është ashtu siç e thamë mjaft e shpesht. Astma është një smundje e cila karakterizohet me ngushtimin e bronkeve, do të thonë bronkeve të vogla. Edhe ky ngushtim vjen si pasojë edhe i edemës, do të thonë ajtjes të mukozës, i hipersekrecionit, do të thonë shtimit sekretet këlbazës apo tajitja e shumë e madhe e sekretit, edhe do të thonë shtrëngesës ose gërçit muskulaturës peribronkiale. Doktor Graniti nuk po na lën sot rehat, e ka plan me na çarros forcat. Tre mëngjesit më kanë shtru zullumin me një farë forme, i bën kafet e mira, i bën kafet e mira. Kur t'ja qeq zonin vetës që i bën mirë, qështu e ki? E fundit së dukon si e mërkure nuk qes më. Granit edhe njerë falimderit që. Mirë, në po i shuim kafet një kosisht edhe ishe duke bisedu për... Do me thonë, kjo është substrati ma shumë patofiziologik, sësa patologik, mirë po edhe patologikisht ma vonë kryon ndrime, kurse në aspektin klinik karakterizohet me fishklim, të cilin edhe pacienti, do me thonë, e heton e ndëgjon, po edhe ndëgjohet edhe nga ana e mjekët, objektivizohet edhe me stetoskop, do me thonë, gjatë auskultimit. Pacienti ka shtrëngim në gjoks, frymëzania shkon edhe me shpejtësin, du me thonë, frekvencën e rritur të frymëris, normali është 18-22-24, ajo shkon dhe i bin 30, du me thonë, brenda minutit frymërje, edhe naturisht me kol edhe ma vonë edhe me këlbas. Këto e du me thonë simptomet kërë. Nëse vjen deri të komplikimit, të infekcionet, atër kemi edhe temperaturë rrethe, sekreti fillon të bëhet i verdhë, pacientin fillon të ndije edhe plokështi, pa mundësi për aktivitete normale fizike, pa gjumësi. Do më thonë, këto e në komplikime që vinë nëse nuk menaxhohet në fazën e atakut, ose fazën e para atakut. Po, kush e shkakton, kush janë shkaktarë kryesor që e shkaktojnë astmën bronkiale, dhe që nga fëmiria hershme, por edhe tek personat në moshë më të rritur, sepse kjo duke që e për cilë më pas. Ashtu është. Do më thonë, këtu janë dy kategori. Njëna është që shkaktarët e astmës dihen, tjetra është që po ashtu shkaktarët si që shërben si shkas. Do më thonë që në anglisht është trigger, ose është që shkrepsi, ajo që e shkrep të keqen, do më thonë, fillimin e këti procesi patofiziologik, edhe lajmërimin e simptomeve. Kështu që, mas pori, kur flasim për shkaktart, shpesh shkaktart mund t'jen edhe shkrepsa, shkreps. Shkaktart, vetë fakti që astma ndodhë në dy grupet në astmën e mbrendshme,
shqip përkthet apo e mbretshme dhe jashtme. Jashtme është ekstrinzike, do më thonë ajo që quhet alergjike, do më thonë nga faktorët e jashtëm. Kush hyn këto? Këtu hyn poleni. Do më thonë poleni që është gjithkohë i pranishëm për çdo organizëm. Hyn tymnat dhe gaznat në vendin e punës, po edhe ndotja e ambientit. Këtu hyn zbukthi i shtazëve, nëse jemi kontakt me shtazë. Myku, këtu hyn do më thonë edhe shkrepsa, po edhe shkaktar drejt për drejt që mund t'jenë ekstrinzike. Kurse ato të mbrendshmet janë genetike, edhe do më thonë ajo që quhet idiopatike. Po. E panjohur. Kjo e panjohur, kjo shkakton probleme shumë. E në mjekësim duket që juve ja u lecon pak doktorëve, kur thoni, shkaqet panjohura. Qysh mi njohë që ato shkaqe? Po shqyqoni. Po avancon shkenca që aty të lumtohet ma shumë, sepse në përgjithësi të rasteve njerëzit bëjnë testet ndryshme të alergjis, dali negativ. Ndërka që mundja e për cilë? Kjo është e vërtet, sepse për shambull, nëse flasim për genetik, është një hap shumë i madhë në shekullin 20-21, që të lëmtohet sa ma shumë aspekti genetik i smundjeve ndryshme. E që tash veç është e mundur, ko analizat shumë ta genetikit e cilat bëhen? Absolutisht. Fatkecisht, në Kosovë nuk ka laborator genetik, se na mungojnë specialista dhe infrastrukture. Mirë po, mirën mostra dhe qohën jashtë. Do më dhënë absolutisht kjo. Janë disa laboratore, mirë po të cilat punojnë mënyrë legale, mirë po punojnë me mbikëqyrje. Po, kryesisht në këtë drejtim duhet punojmë, do më thonë, në genetikë në Kosovë. Edhe, këto që e përmendit ju përshamon, nëse mirët veç mu analizu, pse Zelanda e Re ka mas shumë ti asë në botë, bi 20%, do më thonë. Zelanda e Re, do më thonë, ka mas shumë ti. Zelanda e Re, mas shumë ti. Pse? Sepse atjo është lakështia shumë e madhe, ekstreme. A është një faktori jashtë. E faktori më brëndshëm është që njerës të kanë emigru prej Anglisë atje. Dë më thonë, organizmat të cilët kanë jetu, të përtash po flasim genetikisht, 200 vitet e fundit, kjo emigrimi që kanë doda, po 300, të është saksisht, nështë adhe ma shumë. Këta njerës, dë më thonë, nuk kanë qenë përgatitur gjenetikisht, nuk e kanë gjenet e tyre, dhe më thonë nuk e kanë njoft. Organizmi tyme është i tërë është mështu. Ashtu, nuk e kanë njoft atë ambjent, nuk i kanë njoft atë opolene, edhe naturisht që për njerë është lemru. Edhe ato që thash lakështia. Ma të jënë edhe faktor tjerë, naturisht që e përmendëm timi duhanit, mjaftën një timi duhanit me qenë shkreps për një fmi, edhe ajtë fillon ta ketë, dhe më thonë, atakon asmatik ose këtë procesin patofiziologik të asmës. Po, do të lasim edhe për këto si fillojnë si procese, si të bë dalimi, si do mos dalimi mes asmës edhe bronhiteve, ku shpesherë, mos të them që edhe mjekët i ngatrojnë, ndërsa për prendrit gjithashtu është një dilemë, kur është bronhit, kur është asmë. Kur thuhet bronhit duket shumë e lehtë, kur i thu asmë e merë me fare pak relaksim edhe me një panik shumë të madhe. Por e kemi një blok marketingu, nuk e di ndoshta 2-3 minuta kemi kohë, nëse veç edhe dikush nga telefonuesit është në linjë, ne i japëm edhe numrat e telefonit pra, përmes të cilëve mund të inkuadroni drejt për së drejtje dhe të bëni pytje, doktor Skender Bacin e kemi për disa minuta për dhenë këshilla e përgjigje edhe për ju. 038-600-408 dhe 600-409 janë në dispozicionin tuaj. Provojmë nëse është telefonuesi i parë. Momentalisht më duket se nuk kemi ndo një telefonues. Mirë, para se shkojmë e marketing, atër po e bëjmë këtë dalimin në mes të bronhitit dhe të asmës. Bronhitit akut dhe bronhitit kronik. Bronhitit obstruktiv gjithashtu. I njojmë si terme, por rallëherë dime e bë dalimin. Qëpar është njeri, qëpar tjetëri? Edhe unë e deshtë ata potencoj këtë, sepse egziston një fobijë që e thatë ju, dhe më thonë, dhe asmës dhe prindrit, nëse mjeku i thëtë fmiu ka astme dhe mirë po prognoza është e mirë e tjera tjera, a i me njëherë do më thonë stresuot. E merë me stres, po. E merë me stres, e merë me një frikë ekstreme të parësyshme, sepse astma menagjohet shumë ma mirë se so bronkiti kronik obstruktiv që e përmendet, edhe pse të fmit nuk kemë, po kojmë bronkit obstruens. Dalimi është se bronkiti lajmërohet e bronket e mdha, kurse asmat e bronkiolet ose bronket e vogla. Dhe ka përparsi, asma në krasim e bronitjen. Shqyqoni, na mundemi përmend që ato e në ftyra publike, për shambull është Bekami, futbolist
Bekami, po, shumë i njohur. Është shumë i njohur edhe shumë i suksesshëm. Ai është me ast, domethënë ai është me inhalator, ai para se më shku me lu, domethënë merr inhalator edhe ajo është e kuptueshme se është me ast, nuk është doping. Edhe do të thot, edhe Phelpsi ka qenë në dy olimpiada, e fundit ka qenë në Kin, 28 medale apo 20 prej atyre 22 tarit, në dy domethënë rekordet të cilat zbesoj që edhe 200 vite të ardhme kanë me u fy, a është me ast. Do të tash po vim këtu që prognoza është e mirë, veç duhet me edukue, do të thonë, edhe prindin, po edhe fëmijën, që për shembull, nëse do më marrë me sport, noti. Nëse do më marrë profesionin, me zgjedh një profesion i cili nuk është kontakt me pluhur, për shembull, nuk mundet me punue në poezon, edhe nëse shkollohet, nuk mundet me punu në ndonjë arkiv ku duhet me shku në përpodrume, ku ka pluhën, letra, etjera, etjera. Tuk mjë që ndru larë agendve ndikus. Agendve shkaktore dhe shkaseve. Po. Pastaj, edhe, po. Por si e dalojmë, të thotë në fillim, kur një fmi ka nga një ftohje, nga një grip, kur është asm e kur konsiderohet që është brënet? Do më thonë, maspori është anamneza. Kur ka, sa shpesh ka fmi atak, edhe fishklimat, do më thonë, edhe nana, zakonisht nana, po, do më thonë, prindrit, tregojnë se fëmiju në zgjohet në mramje edhe ka fishklim. Pastaj, kur lajmërohen ato fishklimat? Nëse lajmërohen në orët e hershmet më nxezit, atër flet për ast. Pastaj, bëhet spirometria ose body pletizmografia, testet alergjike, edhe natyrisht gjithmonë auskultimi. Dhe ne shpesh i themi prindrit që mundësisht të asilin fëmijën në atë kohën kur ka atak. Do të thotë ti ndëgjojmë zhurmë. Po, cili konsiderohet ataku? Do të thotë sepse një fishkëllim edhe një brënet mund të ketë një fishkëllim, një zhurmë ndërsa ti rruan rrugët e frymarrjes. Ndërsa te astma më duket se është më tepër ajo frymëzënia, një veçori që e dallon nga bronhiti. Çashtu. Do të thotë frymëzënia me fishkëllim shkon më shumë për astmë. A bronkiti do të thotë shkon më shumë me këlbazë edhe kur të kollët pacientin, kur kollët fëmijën, ndëgjohet eliminohet shumë lehtë kjo këlbaza. Gjithmonë eliminohet këlbaza, ose fëmijët shpesh edhe përbin këlbazën, po ajo prindi mundet mi dalu. Do më thonë fishklimen me frymëzënjen, edhe këtë frymëzënjen me këlbazë. E këtë kjo është dalimin. Ju mire keni se edhe shkenca ka qenë ndyshje, a ka për shembull bronkit astmatiform, bronkit form të astmas, ose astmë nuk ka. Dhe më thonë, ka astë, ka dhe bronkit, po ka dhe dyat. Mundet pacientin mi pasë dhe dy smundje. Edhe bronkitin edhe astën. Qysh është kër i ka dyat? Kër i ka dyat, dhe më thonë, ka edhe kelbaz, edhe fishklim, edhe shtërngim në... Edhe frymëzënje. Frymëzënje. E tash, këto dalime jënë diferencua, po me spirometri, me zhvillimin e spirometrisë dhe body pletizmografisë. Qëfar të regonë spirometria në të raste? Spirometria është metodë gjysëm subjektive. Të tëtë pacientit duhet të ushtrohet, të di edhe të bashkëpunoj shumë. Të marë prymë dhe të liroj shpejt. Po, veç, bashkëpunoj shumë që të marëm në rezultatet valide. A body pletizmografia është objektive. Ajo bëhet në kabinë, matët vlimi kabinës, minus vlimit trupit, edhe do më thonë këto kapacitetet vitale, kapacitetet... E mushkrive. Po, mushkrive që janë dinamike dhe statike. Do më thonë dinamike janë ajo që thatë kur të lëshëm frymën sekundën e parë, kurse statiket jonë këto që matën edhe në frymarje normale. Sa në apën rezultatet sakta, spirometria dhe... Absolutisht janë sakta. Absolutisht se matët, do më thonë, shkenca bazohet në matje, këtë rast apo edhe matën edhe vëllimet reziduale, edhe shpejtësia rjedhës ajrit, edhe ngushtimi, a është në këto që e thatë që shdalohet, a është edhe në bronket më apo në bronket vogla, nëse është edhe në bronket më dhe bronket vogla, atër është ato që e thamë dy entitete patologike të një organizëm. Se për para ka pas tendencë që nuk mundet një mendim kështu filozofik që është e pamundshme që një organizëm të ketë dy smundjet në gjajshme, e jo të njëta, po është e mundshme. Po presim edhe telefonata atë e shikuesve ta natyresht në pjesën e dytë të kësaj bisede. Broniti kronik, sërish do të dhe asma bronhiale, thatë se edhe shpeshtësia
e atoqeve, smundjes, e nxënjes rrugëve të frymarrjes, gjithashtu është një lloj matje që të bëhet dallimi. Sa shpesh gjatë vitit konsiderohet se një person duhet me usëmur që llogaritet se bëhet fjalë për astm, sepse edhe trajtimi dallon mes tyre dy smundjeve. Shiqoni aty nuk ka për diagnostifikim varësisht çfarë informata marrim, ne i komentojmë ato. Mirë, po nuk ka aty ndonjë rrugë, kësi regula, po periodizim i këty një. Mundet me qenë mbrana javës dyherë, mundet me qenë mbrana disa mujve dy-tri herë, varet edhe prej remisionit. Remisioni nuk kupton edhe mënyrë natyrale që një pacient, një fëmi, nuk do të ketë sulm mbrana 3-4 mujve, 6 mujve, do të thonë mënyrë natyrale, por varet edhe prej terapisë, nëse e merë me regull terapinë, apo nuk e merë. Tash, nuk do të thotë se cili ta merë terapinë me regull, se duhet të diferencuar ato që e thatë jo mes bronkitit dhe astmës, po edhe mes astmës edhe vetëm alergjisë. Mund të jetë një pacient, një fëmi, me alergji, po pa astmë. E ndo njëherë shumë rallë me pas atakë, po ajo atër shpallët që është asë, emërtohet që asë, mirë po me remisione shumë gjata, pa nevoj ndërhyrje terapeutike specifike, diçka, po do të mundë, vetëm me përcjeli edhe me suplemente edhe me regjim higjienë dietetik, edhe me largim nga shkrepsit që thamë, gjithmonë shkrepsit do të, nga shkasi, shkaktari është një tjetër, shkas që ka shërben shkas o shkrepsi që e dhejës procesin. Për shembull pluhuri, poleni, këto varësisht nga ku shkon ndjeshmëri. Absolutisht, absolutisht. Po, e kemi një telefonues që po na pret, alo? Përshëndetje. Apo na dëgjon? Po më duket që jo. Përshëndetje edhe juve. Alo. Ju dëgjojmë, jeni drejt për drejt në emision. A keni pyetje për doktorin, të lutem? Po, po, më merita që gjysore unë jam ndërën në telefon bire me duke ndëgjuar mjekun. Përshëndes ty, merita si kërë oqa, edhe mjekur përse që ishte, edhe për ndryshë jam pacienti tina. E kështu që dy herë vinë për shdinë, sunë e kontaktoj, e kështu që e... Cila është pyetja që keni? Pyetja është kjo. Unë jam egzat bronhitis. Do më thonë kanalet e frymorrës janë të ngushtuar. Me frymorrë kam problem. Që dy herë shkojnë prej fshati, shkojnë në emergjencë, më mbresin qënë në PZRM. Në PZRM, atje dhërë që nuk kemë shka me të bo. Kështu që, dështë ta me pyjtë mjekin, jam posë pasacërisë o kolla mëngjesit mytë kolikja, dhe më honë mushni dojnë me dojnë për venit, edhe kam rime edhe shtëngim nënë, dhe më honë në zemës. Kështu që dështë ta konsult. E saj përket shka jam të morë, jam të morë dikë në vetë. Kokra. Qfar po merë? Qfar hapa? Neurofilin. Aminofilin. Aldizem, aspirin, edhe të dorë. Qëto jam të përdorë, inderuar i mjek. Kështu që të përshëndes, edhe këshila ma të tje, shka me bo. A me orë të ju në konsul, apo shka si mja bo. Zotri, faleminderit. Atër këtë e zgjedhim shumë ma mirë kështu. Nesra për shamën 8 e gjysë, ose mas nesra pramë të më punohet 8 e gjysë, dhe vjen të ne në klinikën e pulmonologjisë, e bojmë një egzaminim, e bojmë edhe një spirometri, e shohim edhe terapin, edhe e japim një mendim meritor. Po pra, më lejtë kërë është e pacientin dhe është e gjendja si ku është. Ndonë se thash pacienti ju i, por është e përmundur të djetë se cili pacient edhe ndryshimet bronhitet. Edhe një spirometri të kontrolit, aja gjithkon... Po, sa duhet shpesht për sëritën këto spirometrit dhe këto analizat të cilat janë specifike për smundjet mushkrive, bronhit, astmë? Spirometrin e për sërisin ma shpesht, për shamull gjdo 2 muj në fillim, pas të e gjdo 6 muj, kurse testet alergjike, për shumë, ato bëhen vetëm njerën 5-6 vjetë ose në atë. Sa e në sakta, doktor, sepse ka raste kur
këto testet kutane të lëkurës dhe të pak janë ndonjëherë dhe mund të mos dalin shumë cakta. Për to të cilat bëm për mes gjakut, ku për dhe përfshi numër më të matë agentve të cilat mund të jenë shkaktar, të dalin ndonjëherë mirë, pra, të mos ketë fare alergji, ndërsa personi në përditshmërinë e tij duket se shenjat e bronhitit apo astmës t'i ketë alergjike. Po, t'i japim një informat për shiqusit tonë që krejt testet janë in vivo, dhe më thonë trupin e gjallë ato që janë t'lkurës, edhe in vitro, dhe më thonë në gjam ose në laborator. Dhe më thonë laboratorike edhe në organizmin e gjallë. Këto teste që janë in vivo, dhe më thonë lëkurore, mundë dhe njerë mësë me reagu se do një tip i lëkurës nuk reagon. Tjetër, varët edhe prej terapisë, për shkakun nëse pacienti është duke marrë ndonjë terapi imunosupresive ose kortikosteroide, atëherë mundën me qenë trajshme negative. Gjithsesi, tash i bëjmë në gjak. Për para, testet në gjak, do të thonë, laboratorike, kanë qenë shumë shtrajta. Edhe nuk kena pas qasje. Në Kosovë kanë fillu të bëhen kështu një rutinore pas luftës, do të thonë, pas vitit 2000. Po, do më thonë, është dorë në posë. Është fjala për IgE specifike? IgE specifike, është. E cila bët, edhe sot më duket është ma avancumja. Ma avancumja, edhe është ma sakta. A bë në spital këto? IgE specifike? Në spital fatë këtë sështë jo. Në spital e ndë nuk është, do më thonë... Kështë me qenë mirë, ndoshtë të dhe... Mirë, kështë me qenë, edhe pse edhe në sektorin privat, qmimet kanë rrash shumë. Po, nëse zga bëjt nukum 50 euro ka qenë ndër i borë, qmimi një IgE, po. Një panel, ashtu, zgjidhët një panel, edhe ta shaj panel varët, për shambull, na e morem zakonisht testet Gjermanis, apo shtetet e tjera, edhe, mirë po duhet gjithmonë me ditë mirë mi komentu, është e pa mundshme që të lajmërohet, dhe më thonë, tjetë pozitiv IgE specifike, për shambull, në shtaz, e aj pacient, aj fëmi, të mos jetë në kontakt me shtaz. Ne kemi pas një rast, për shembull, një fëmijë ishte alergjik shumë, i vrullshëm, në pluhurin e millit. Tash nas ishte e pakjord, 5-6 vjeç, me qenë veç në serin të ankohen në tavolinën ku sitët millit. Mirë po ma vonë e morën vesh që ata jetojnë në një vend ku afër tyre është një mulli. E mullinë, dhe më thonë... Pra ka ndikimin e vetë. Duhet apo të cojë këte që... Mi zbulua dhe faktorët rrethanat. Duhet veç me ullumtu se gjindët ku është ajë faktorë. Për qofta e puna me shtasë për shemë. Një pacient thështë, tha për para, unë kam flajt me klysh. E kishlona, të tash ka kaluën në qytete me tu. Po, alergjia është, do më thonë, testi është ajo që e mbanë menë. Do më thonë, procesi imunobiologik është i vetëmi proces kimik, që ka memorje, ndalim për i proceseve tjera kimike. Kështu që është e mundshme edhe diagnostifikimi i sakt, edhe ato prapë për i kthejmë në te që në praktikën amerikane, mjekësore, me njerë fëmija e cili që e përmendet shpeshtësin, fëmija si dvjen me 2-3 ato që në kohë të fundit që i ka pas, shpallët astë, edhe më trajtuat si astë, i parashtrohet prindit që është prognoza e mirë, terapin duhet të merë, edhe shkanë mirë. Si trajtojmë ne, si trajtojmë ne fëmijët dhe të rriturit, thot me astmë bronhiale? Do të thot që... A kemi terapin e duhur? Po, po, edhe në Kosovë ka mjaft terapi edhe. Do më thonë, mjekimi, tash nuk flasim, kur nuk flasim për astmë, vetëm mjekimin, vetëm trajtimin, po menagjimin. Menagjimin. Me u menagju, edhe kjo është, kjo termi të cilin e ka marrë edhe Organizata Botënore Shëndetësisë. Menagjimi bazohet në 4 shtylla. Shtylla parë është parandalimi, do thonë, largimi nga shkaktarët edhe nga shkrepsit. Nga ta që janë të ditur, të raste më letë menagjushme. Po, po. Ne i themi prindit, kur mës të lem fëmina të ku pijet duhani. Duhani të pijet vetëm jashtë, do më thonë. Edhe këto tymnat, edhe gaznat, do më thonë, avujt e kuzhinës, munën me qenë shkaktara. Pastaj gjatë, ne kina po, që disa vite, prej se ka fillu termokosit të bëjnë grohjen me nga termoelektrona, ujë termoelektronës, ka mjaft në zemje, është në zemja shumë e madhë, shumë e mirë. Ma shumë se që duhet. Mirë po, po thahat ajre. Do më thonë, bishdo radiator duhet të vendosit një. Kjo
gjitha këto masa na e mundsojnë që organizmit të mos nënshtrohet një procesit mundshëm të provokimit. E dyta, shtylla e dytë është terapia. Domthonë terapinë e kemi edhe këtu edhe ministria. Janë to pompat të cilat prend kush i dojmë farë, kurse fëmia jot do të jetë me këtë pompën, ju duket se do të krijojë një varësi. Është një varësi edhe mendojnë që tash është fundi i botës, fëmia tani jetën do të ta merr këtë apo ti. Nuk është ashtë tragjike, po? Dhe nuk është ashtu, në fakt. Edhe nuk është. Sepse trajtohet dhe fëmija jeton më pas shëndetshëm, pa të nëse reagohet me kohë. Edhe mundësia që ta përdorë, do më thonë, atë sprejin, sa më rrallë është gjithmonë e mundshme. Si përdorët sprej, kur, në çfarë raste? Do më thonë... A do të vazhdimisht, a dalën rasti nga rasti? Po, shumë dalën rasti, nga shpesia që përmendet, nga shpesia atoqeve. Kortikosteroidet mirën në njërë kontinuele, do më thonë vazhdushme. Edhe ajo është pompë, edhe ajo është inhalim, kurse salbutamoli që është me veprim të shpejt, mirët vetëm gjatë atoqeve. Ato gjithmonë duhet me pas, do më thonë, pacientë, ose në gjep, ose në qantë, ku do që të shkonë. Kurse terapia tjetër që ipët është vetëm gjatë atoqeve, ipët edhe aminofilina, do më thonë ato që thamë, bronkodilatatorët, kortikosteroidet, aminofilina e shpesh, të ne marallë, po në botë, shpesh japin edhe adrenalinë. Adrenalin. Po, adrenalin. Ose subkutane, mundet dhe intravenoze. Pse të ne jo? Sepse... Ne, në fakt, japim kortikosteroid, nëse e shë rezikun, apo damin, se së më kujtoj ke fjala, në mes të adrenalinës dhe kortikosteroidit, besoj që kortikosteroidit delso shumë i dëmshëm se sa adrenalina. Jo, në kosë gjatje, matë gjatë, është kortikosteroidit që li krymë punë. Adrenalina vetëm në gjatë atakut, alergjis, të ne ma pak se kem intensiteti alergjis është ma i dopë, do më thonë kvantiteti. Intensitetis, kvantiteti është do më thonë sasia. Sasia. Ose intensiteti është ma i dopë të ne. Kemi edhe të ne reakcione alergjikët, vrodhshme e tjera, tjera, po që s'ka lidhe me asmë, ku ipët adrenalina. Po të rosti asmës të ipët adrenalina është shumë marallë. Marallë, po. E kemi një telefonuës, po pret gjatë, po provojmë tani të inkuadrojmë. Për shëndetje. Alo? Alo? Si që duket? Êshtë në linjë, por... Dërisat në dëgjoj? Apo në dëgjon, të lutem? Alo? Po? Për shëndetë, mirë më nxerë. Mirë më nxerë, si për shëndetja dhe për juve. Në e pota që... Regjia, nëse ka mundësi zëmë shumë studio, të lutem? Po, po. Po, cila është pytja, zonjë? Pasi taj... Kjender Votës. Unë e para 5 vite më kone së mund të shtrime 2-3 herë të këtë. Unë kam pëllëty varnat e tina shumë. Po që ta shprapja ma petë që ashtu me pëllë në zonje. Unë jam me djave. Gjësë në otë më bëna ujë së kërë shtetë në rekë. E së më së mund që jam së vëdi. Po di që me bëna. Edhe me djave, edhe më shlitë, edhe me primoje, edhe më rëjtësë me zemë, me kitë një atë jam. Po edhe këtë shikuese ne e këshim uzu që të lajmërohet nesra ose mas nesra në orën 8:30 në klinikën e pulmologjisë. Për shkak se edhe ashtu kështu duhet njërë periodike të bëhen disa rikonsulta. Është e vërtet që të diabeti pak jem kufizu me kortikosteroide, sepse e rrisi nivelin e sheqerit në gjak. Mirë po atërë shkojmë me kortikosteroide inhalator, jo sistemik, jo tabletar ose intravenaz. Po kur është nevoja, edhe atë e bëjmë pastar diabeti menagjohet, ashtu si shdo. Njërën e vetë, po. Që mund të bëjmë një rikonsult nesra në orën 8:30, ose të pramë të në 8:30 në klinikën e mushkrive. Po. Nëse është të dikush në linjë, alo? Alo? Për shëndetje? Për shëndetje. A, kemi pyetje të lutem? Po, ju për shëndes juve, doktore. Faleminderit. Unë kam probleme alergji, kam bronhet. Asmë jo. Bolë paske alergji edhe bronhet. Po. Apini duhan të regom një? Kam alergji në plohën të shpis, edhe në poljam. Edhe alergji. Po e duhane?
Ja do doan, jam doan pirse. Doani po të bën mira? Doan pirse të s'kan qep, do me prej këshumë në atë pjesë. I ka që një 2 muaj det, e kam një frikë që mos prej zemrë, shkajte mi e kuj zemrë, së më thëtë mirë, kam djevje shumë gjyksit edhe në shpinë edhe dora e majtë. Këto simptome mund të menagjohen shumë mirë edhe vetëm duhet të përcaktohet terapia, a që e përmendi Zoja këtë pluhnin e shpis, edhe ajo është zgjidh me problemin e fshisave elektrike me ujë. Do më thonë, absolutisht, ne i preferojmë fshisat elektrike me ujë në shtëpi. Të gjitha llojet? Veç me ujë me qenë. E jo, doktor, më shtini me ndru fshisën mesat. Që shqeni një, për këtë shkak në mjekësi, fakultetin e mjekësis, studentat i pësojmë mjekësin e punës, që ka lidhje me aparaturë tjera, me teknologji. Një informacion i rëndësishëm, këtë përarëcu se këto fshisat me thasë që janë, këto e këthejmë plurin. Ashtë, ajo me ujë. Me ujë 100% e nalë dermatofagoidin, i cili jeton plurin e shpisë. Edhe plurin e milit, mirë po flasim për plurin e shpisë. Sepse, ne kemi edhe këtë sistemin Rainbow edhe në Kosovë, që kushton 2200 euro. Ka shumë firma që mësë më i përmanë që janë shumë të mira, është pak shtrejta. Jo, ka edhe t'lira, janë 78 euro, 100 euro. Etash. Ka edhe me filtera 2200 euro, ka edhe me filtera këto që janë 20-30 euro. Etash, nëse e marim e krasu një fshis elektrike me ujë që kushton 100 euro, krasim me këte që është 2000 euro, që është me filtera, nuk krym punë. Po, e qarë. Nuk e di njerës pëse, kjo mësot një kësit punës, edhe në pjo të regojmë, do më thonë ta shqyquzve një informatë shumë me rëndësi, sepse filterat janë për aeroplana edhe për kozmonautikë. Atje është zbulu filtere, 7 filtere, zdiso filtere. Sepse të dërgohet ujë, atje është shumë shtrejt, bileta ishë kishtë me qenë 10 fishme e shtrejt se ujë peshën, kurse filtere nuk peshën. Qëto është dalimi? E njështë nuk e dinë e mendoj që fatkecështë, ato që zakonisht janë viset, mire me fshisë elektrike në shtëpi, po pritojnë se janë të mdhaja, pak të ronda, miqove, po e vlenë. Do të fshisa me ujë shumë e mirë, edhe këto tjeshtë atë nëse s'ke mundësi me marrë me qmem shtrejt. Absolutisht. Jo, ma e mirë, po e vetë mja mënyrë, sepse ne kemi aviset cilat kanë deklaru se e ku mjekto me ujë, e ku marrë me filtera 2000 euro. Po s'ki kry punë. Ma mirë, më këthuj në atë me ujë, se sa me filtera. Filterat nuk krymë punë. Nuk krymë punë. Êshtë qështje tjetër që konforit e reklamës e marketingut e shitën e prodhona. Qështje e zgjedhë është. Apo? Mirë po. Mirë një informacion një rëndësishëm këmë, do thotë edhe për gjithë tjere të cilët veç fshisën e ka në shtëpe, fshisat me ujë shumë atë pëlqyshme, përshkak të tërheqin më shumë plurin, nuk e këthejmë prapa faktikisht. Nëse mirët, nëse matët, brena vitit, sa kurseni ju, terapie, shkumjet e mjeku, egzaminimet e tjera, vetëm me një fshis elektrike, delëse është me sigurin 1/10. Edhe qmimi është aty dikun, sepse nisë po flasim për ato që janë shumë strejta. 100 euro është 1/1. Po, jemi në fund të emisionit, telefonuës më nuk pëmarin, sepse nuk jemi ko. Po du me folë pak edhe për qështjen e antibiotikëve dhe trajtimit me inhalim. Endim duke të se në ka shumë raste që trajtohen jo ndështë të mënyrën e dur pacientët të cilët janë me bronhit dhe me asmë. Kur duhet përdor antibiotiku, kur krymë pun vetëm inhalatorët? Është të vërtet që në Kosovë shumë përdorën antibiotik pa nevoj, po flasim, se kur është nevoj, atërës nuk diskutohet. Edhe na kemi vrejtje edhe prej Organizatës Botënore Shëndetësisë që kjo problem duhet të zgjidhet në Kosovë, sepse fatkecështë e ne endë antibiotik blehen kështu pa recetë. Si bombonat. Po, si bombonat. Do më thotë që edhe nga aspekti legislativ, do më thonë, ligjor nuk është në regull, po edhe nga aspekti moral, jo veç me shqit, apo, po duhet mi thonë, edhe farmacisti duhet mi thonë pacientit, a ta ka përshkru dikush, a ta ka thonë, apo qysh për dëmë, pëse për merë antibiotikun. Vetëm nëse pej simptomave është temperatura e dyshot, ose nëse kemi fakte laboratorike, sedimentimi
ruzat e bardha të rritur, mm-hmm. neutrofilet e rritura, atëherë mund t'i kyçim antibiotik. Mm-hmm. Po jo. Por edhe ajo e ka një masë caktuar sepse edhe neutrofilet mund të jenë të rritura dhe të mos jesh rast për antibiotik. Po, shiqo, mm-hmm. shiqoni, mjeku e vlerëson. Pikërisht. Të po du me thonë që pacienti me shkute mjeku, mos me blerëcu vetë gjendjen e vetë. Ne nuk e mjekojmë neutrofilet, ato vinë mozaik me këto tjerat. Pa. Mirë po, një lëshim, një gabim shumë i madhë bëhet edhe në mjekësinë primare, familjare, po edhe këtë sekundaren, kur antibiotik përshkruan pa asë një analizë laboratorike. Ka raste kur duhet përshkruan, bazë të gjendjes. Dhe pa antibiogram, fatkeqësisht shpeshherë, merret antibiotiku dhe nuk rrin punë. Antibiogrami duhet kohë, do të thonë. Por ka raste që presin. Po, ashtu, absolutisht, edhe me atë me mendimin e ju, që ato raste që mund të presin, mund të presin antibiogramin 2 ditë, 1 javë ditë, nuk ka problem, që mund të prit. Mirë po, nëse vlerësohet se nuk mund pritë, do të fillojmë një herë. Bëhet bazë sedimentimit edhe të hemogramit. Janë ata antibiotikë të spektrit gjerë që krijojnë spektrin. Krijojnë spektrin. Zakonisht janë krijojnë spektrin gjerë. Por ndonjëherë nuk duhet të marr fare antibiotik, duhet janë inhalatorë do të ato të cilat u përmendën më herët që e kryjnë punën e vet. Antibiotiku vetëm sa do të arxojë imunitetin e organizmit. Është vërtet edhe veç krijon rezistencë. Që në herën tjetër kur të merrni ose mbas 10 viteve kur të merrni atë antibiotik, nuk kryjnë punë se është kriju rezistenca. Është tantu edhe me antibiotik inhalator, do më thonë edhe një inhalime që më shkojnë në mëlqi, po vetëm në mënyrë topike, vetëm në bronke të reagoj, ose vetëm në mukozën nazofaringeale të veproj antibiotiku. Mirë po nuk është tregu aq efikase, nëse mirët antibiotiku, të mirët ashtu si që duhet, ose të mos mirët fare. Po. Mirë, çka do t'i këshilloje personat të cilët kanë djeshmëri teksume dhe atakohen shpesh nga astma bronhiale? Çka duhet bëjnë ata, çfarë stili jetës zhvillojnë dhe sa është rëndësishme marrja e terapisë mbrojtëse në mënyrë që sa më rrallë të atakohen nga smundja, a trajtohen, a shërohen? Do të thotë, edhe Organizata Botënore e Shëndetësisë si qëllim e ka që popullatën, mbar popullatën e planetit tonë, aqësa është e mundshme të ndrojë stilin e jetës. Se me ndryshimin e stilit jetës, do më thonë, shumica e entiteteve patologjike do t'jenë më të leta edhe do të mund të parandalohen. Po e zonë ato që e përmendet për astmën është regjimi higjieno-dietetik. Pacientët të cilët vujnë nga astma duhet sa më shumë të marrin lëngje gjatë tan ditës, marrin çajna, marrin suplemente siç është zinku, seleni, marrin ekspektorans, do më thonë, për pastrimin. Pemët preferohen të jenë të langshme, do më thonë kivi, portokall që kanë gjithmonë, do më thonë, që liza tona duhet gjithmonë të jenë në gjenin në kimi e mësojnë edhe studentët e fakultetit mjekësisë në vitin e parë, që gjendja duhet tjetë solubile e qelizës, do më thonë e langshme. Në momente që fillon, do më thonë humbja e langjeve, ajo qelizë duhet bëhet gelatinoze, edhe atër shumë afshtirë është dhe ciljet, do më thonë fërqat e fërqat, shumë thjesht të thuhet gjuhën shqipe, fërqat e bronkeve, nuk do të funksionon ashtu si që duhet. Në pulmologi, ne nuk flasim për rehidrim, dehidrim, ne flasim për hiperhidrim. Do të që pacientit duhet merë gjithmonë lëngje, ma shumë se sa që edhe ajë mendonë si që ka nevoja. Atër do të jemi në regullë saj për këtë humidifikimit, do të thonë lakështis të cilën e ka nevoj mukoza bronkiale. Po. Nësi jemi shumë të kujdeshëm me këto të cilat ju po i përmendi, a shërohet astma bronhiale? Astma bronhiale nuk konsiderohet se shërohet, po mjekohet, trajtohet e menaxhohet. Do të thotë, nëse një pacient nuk ka sulme astmatike, për shembull, një vjet, atër është sukses shumë i madh. Apo, ai nuk mundem me thonë se është shërhu, sepse ai mundet mas disa viteve ta ketë një sulme astmatike dhe të thotë, atër ish dosh mundru koncepti filozofik që ajo është recidiv, do më thonë, ripërsëritje e smundjes, po ne e thejemi që është një kontinuitet i smundjes, do më thonë, prej feminizë, deri sot është gjatë pacienti, edhe ajo kontinuiteti
kishte me qenë fatmirësisht i zgjidhje e mirë nëse remisionet janë shumë gjata. Shumë gjata. Që mund thuash më pas edhe që është shëru faktikisht. Edhe ai pacienti thotë një shëru. Konsideron i shëruar po. Ashtu është. Me këtë dhe desha ta përfundoj që do thotë ka shërim në qoftë se jemi të vëmendshëm, posaçërisht në moshat e hershme të urim gati fëmijëve. Absolutisht. E të mos themi se jo kjo terapi krijon varësi, jo gjatë të rjetës edhe ta lëmë që fëmijën ta përcjell kjo dhe ta ketësoj gjendje në moshat më të shtyme. Absolutisht. Faleminderit për prezencën. Ju faleminderit.